kanë nisur të protestojnë duke mbajtur një minut heshtje për të gjithë ata persona të cilët kanë humbur jetën nga sëmundjet e rënda, ndërkohë që ky ishte edhe një paralajmërim se banorët e Bradasheshit në Elbasan i preti një tifat në qoftë se qeveria nuk anulon vendimin për ndërtimin e landfillit në këtë zonë. Mbi 6000 firma janë sot prezente në peticionin që do t'i dërgohet qeverisë dhe Ministrisë së Mjedisit, ndërkohë që banorët shprehen se kjo zonë shënon nivel të lartë të ndotjes nga industria e rëndë. Nëse do t'i shtoheshin edhe mbetjet urbane, kjo do të rezultonte fatale për shëndetin e tyre. Mu babajm ka lan 18 vjec, ka vdek 50 vjec, vetëm na tymina e ndotja se këtu ndodhet. Po ne i lutëm qeverisë të majmë asë, të gjithë shokët e mi si kanë as nanën, as babën. Vetëm na këtymi se ne kemi në ndotja e plerë. Qeveria me një vendim para 2 muajsh ka vendosur që në komunën Bradashesh të ngrihet një landfill për përponimin e plerave urbane. Ne kemi kundërshtuar këtë vendim të qeverisë, sepse nuk janë kushtet e përshtatshme për ngritjen e këtij landfilli, që është pranë zonës banuar, pranë lumit Shkumbin, zona jonë është ndotur nga ish kombinati metalurgjik nga. Kështu që ne kemi kërkuar që ky vend i depozitimit plenë të transferohet në një vend tjetër. Ndërtimi i këtij landfilli është konsideruar zgjidhje për bashkinë Elbasani dhe qytetarëve të saj, të cilët çdo ditë jetonin me mbetjet kancerogjene që çliroheshin në ajër si pasojë djegjes së tyre, dhe pikërisht për këtë arsye u vendos që ato të grumbulloheshin pranë kësaj komune. Ky vendim është kundërshtuar nga drejtuesit e komunës, të cilët kanë kërkuar gjetjen e një tjetër vendi për ndërtimin e landfillit.